Pra të dashur shikues, tashmë jemi drejt edhe përfundimit të festës dhe shërbeti i kësaj feste ishte Adelina Kryeziu. Adelina, më thuaj si ishte viti 2021 për ju dhe faleminderit shumë njerë që pranoj ftesën të jesh pjesë e televizionit Top Estrada. Faleminderit edhe nga ju, gjithashtot ishte shumë knatësi me marë pjesë këtu, ju faleminderit shumë nga zemra. Si ka qenë viti 2021 për ju? Shumë super ka qenë. Viti sukseshëm. Me çfarë këngu prezantuat sot në xhirimet tona? Me këngën Vllau Milioner. Besoj që është më këngë e caktuar më se Vllau Milioner. Cili është mesazhi i Adelinës për shqiptarët kudo që na ndjekin për vitin 2022? Është mesazhi që gjithë më bë sa më të ofert, më bë sa më atmosfera për vitri, për festat tona, me këngë të bukura. Ashtu pra, Siç janë gjithë këngëtarët e estradës, i përshëndes të gjithë. Dhe nga Adelina sa më shumë dashuri, lumturi dhe paqe. Dhe ne do ta ndjekim Adelinën bashkë me ju, të nderuar shikues.